Gjennetin ta në kërkoj o Zot, në hijet pëmve me fruta plot, në shtëpi të paqës të jem për her, aty ku vdekja më kurs në merë. Kultu që drite ullur për bal, e pran familjes duke uqmal, e pran... Ne tash në këtë kohë ku jemi duke jetuar, pa marrë parasysh vendi, nuk vlen kjo temë, nuk ka të bëjë vetëm me Evropën, me Afrikën, me Amerikën, me Arabinë Saudite, me Arab, me Shqiptarë, jo. Kjo ka të bëjë me të gjithë muslimanët ku që janë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në kohën e vet, duke qenë gjallë, e ka përshkruar dhe ka thonë, e ka përshkruar një ndodhi, një muhabet që ka me ndodhë. Edhe kështu ka thonë. Islami thot ka filluar si i huaj. Në gjuhën arabe bedel islam ghariba, ose yaudu غريبة كما بدأ فتوبة للغرباء. Islami ka ardhur dhe ka filluar si i huaj. Do të kthehet te Zoti si i huaj. Prandaj lom për ata që janë të huaj. Shumë interesant. Tash në këtë kohë, për shembull, janë 8 miliard njerëz. Ama 2 miliard janë musliman. Do më thonë, për 6 miliard është i huaj, apo? Por nëse analizojmë më thellë, ata 2 miliard, jo të gjithë janë praktikant. Edhe prej 2 miliardve, prapë Islami është i huaj. Të ndershëm vëllezër, 3 rrethe i ka feja jonë. Rrethi i parë, i dyti dhe i treti. Në rrethin e parë, në atë rrethin e madh, që janë 2 miliard njerëz, Islami. Këtë thonë njëra musliman. Edhe ne realisht, as kujt nuk mundi me i thënë, valla të si musliman. Ti si musliman, unë jam. Jo, nuk kemi këtë drejtme. Fjala Islam dhe me thonë një njeri që i përkullë Zotë, thot unë e thamë shahadet edhe musliman. 2 miliard. Në atë rrethin e ditë, ku ta ngushtojmë pak, aty janë mu'minun, ata që janë besimtarë, që i besojnë 6 kushtet e imanit, që i realizojnë 5 kushtet e islamit, tash prej 2 miliardve mund me ardhë ma pak se 1 miliard. Edhe i rrethi më i ngusht, o ihsan. Çka do me thonë fjale ihsan? E keni ndëgjuar me siguri, o përkujtoj vetës dhe juve. En ta'budallaha ka'annaka tarahu, ta besosh Allahun sikur me e pa Zotin. E di se njeriu kur e shef, disi ose i kimi u frigo, kimi ndejt qetë, ose kimi respektu. Ose kimi u rrej llam, kimi u mak. Njona. Ne nuk e shohim Zotin, e dinë pse na muslimanë të mirë. Se nuk e shohim Zotin edhe frigohim Zotin. Nuk e prekim Zotin edhe besojmë. Nuk e shijojmë Zotin si sheqerin dhe kripën edhe besojmë. Para çka kënena musliman? A ka fe, në thojza dhe filosofin bot që pa e prek, pa e shiju, nuk e besojmë. E ne as nuk e shohim, as nuk e prekim, as nuk e shijojmë, edhe e besojmë. Kjo t'jep forcë në iman. E me qenë se ne e besojmë Allahun, pa e pa, atër Allahun në shef neve. E në momentin që njeriu beson fuqishëm se Zoti e shef ai, me siguri s'ka me qenë i devotshëm. Edhe çështja e devotshmërisë nuk ka një standard. Lëviz. Jo rastësisht imani shtohet dhe paksohet. Para mendoj ta kishë mos Zoti imanin një standard.
Qaj që o muslimani mirë edhe mo vdes muslimani mirë. Qaj tjetëri që i dopt standardin e ka ashtonë, mëse në levis. Ja, imani për atë shkak me punë mira shtohet, me gabime paksohet. Po ne jemi njerëz fundit, ne jemi njerëz edhe të ndërshëm vëllezër, nëse e kemi gabun mëngjes, pendohemi mbrëmje, nëse e kemi gabun mbrëmje, pendohemi mëngjes. Kjo puna jona. Nuk ban më përzi fort kush ka ba, po secili duhet më marrë me punë të veta dhe më pendu te Zoti për punë të veta. A me kontribu dhe mi thirr njerëzit në vepra të mira dhe më mundu mi largu njerëzit nga vepra të liga. Pse tash ne jetojmë në një jetë të çuditshme, për shkak se me fol drejt, harami, mëkati, në kohën e fundit është bë trend. Tash edhe nëpërmjet telefonit, edhe nëpërmjet kësaj, edhe nëpërmjet televizionit, do të thonë, ka njerëz që bëjnë gara kush haramin më të mirë e ban. Kush bën më shumë, më bukur haramin kështu ban. Për shembull, nëse Eurovisionin e dini ato, një në vjetë që e keni pa çka gati. Sa më keq, sa më mëkatar e merr vendin e parë. Do më thonë trendi të shumë, trendi me qenë mëkatar. E para, e dita, me qenë se ju vjen turp, ose e keni një lloj turpi, nuk o trend. Por atë shka ku kohë e çuditshme, o habitshme. Shembull i thon këtij djalit duhet me ndëgju babën edhe nanën. Thot arsimtarë se hoxha më vonë Allah, më nuk ka trend. Nuk ka trend me ndëgju babën edhe nanën. Në më thonë, s'ka turp më. Të një njeri që s'ka turp, atëherë trendi me bo më kate dhe pa mare dhe pa turp. Por atë shka kjo është edhe kohë e çuditshme. E treta, ose më e keqja, kur unë bëj mëkat edhe krenohem me mëkat. Ju keni pa, janë disa njerëz që mediumet në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoni, në disa vende, u ofrojnë ative mundësi me dalë aty me fol, edhe ata krenohen. Në momentin që duhet me shajt fejnë, ata krenohen. Në momentin që duhet me shajt namazin, krenohen. Në momentin që duhet me shajt, ose me nënshmo hazin e agjerimin e, ata krenohen. Në më thonë, tash, kjo për të çudit, është për të habit, ama ndodh. Ato janë pak, nuk janë shumë. Para me ndojt këshin qenë ma shumë ata. Qëka na kishin bon neve që i kishim qenë pak. E kundërta është, para me ndojt e musliman, sa të mdhej e si njerës. Ata tërë ditën në shajnë, edhe krenohen, në i toleroj. Kalon. Bajmë durime. E zatën, feja islame për të huaj. Si ka ardhë për pak njerës. Më duke folë për musliman. Më duke folë vëq me imë. Edhe nuk banë më mërzit. Ne duhet me punu, me spjegu tanën, edhe me bon sabër dhe durim. A tjertë, pse më mëkatët e tyre krenohen, a me keq janë në 2 miliardë, në të numrin 2 miliardë, apo? Që ato njerëz që i shifni ju në mediumet që flasin, çfarë jemi na kanë? E nga musliman. Nësi i thua ti, jemi s'po thot musliman, jam. Apo, askush se demanton që nuk o musliman. A muslimant ma shumë prej kujt kanë dëm? Prej muslimanëve, prej atyre muslimanëve. Po si do qoftë ndërshëm vëllezër. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kullu ummeti muafa illa al-muhajirin. Krejt ummeti im. Prej të Muhammed sallam deri atje i fundit që ka me qenë i falur. Allahu ka me mëshiru. Ka me afal. Thot për pos atyre që bëjnë mëkate.
Sahabët, kër e ka thonë këtë hadith, i ka thonë, kush qenë kanë muhaxhirinët, thot ata që bëjnë mëkate, Zoti ja shef, ato prap lavdrohen. A nuk është kjo kohë çuditshme? Pasha Allahun dalin emision të posaçëm, me parë, investim, vetëm atë se e zbukurojnë atë vendin ku kanë me bajt atë debat atë emision, kur ta shofsh kur një farë hajri s'kati. Por po se mëkatët, që ndoshta Zoti ja u kam shef, ata aty fillojnë me i sqaru, me i tregu kështu më radhë. Të dashur vëllezër, sot në këtë kohë të çuditshme dhe të habitshme nuk është problem mëkati. Mëkate të gjithë kemi. Nuk jena me laikene. Mu për veti, une nëse këtu në xhami, une jam mëkatari më i madh. Nuk mundur në asnjë rast me garantu se nuk bëj mëkate. Ama mëkatari më i keq cili janë? Ai cili bën mëkate dhe i publikon edhe e qun shumë normale. Këtu o problemi. Me këtë grup të njerëzve ne kena problem. Se une këtu nuk munda me i bo operacion zemre dhe me po kush e ka për një me, kush e ka për një me. Ajo punë e Zotit. Ama në bazë të veprave, unë munda me thonë vëlloj filani që në ka gjali mirë. Po e shoh duke u falë, e shoh duke i respektu prindërit, e shoh duke shku në xhami, mendoj që gjali mirë. Ama ma shumë nuk e di. Ama në qoftë se ne filloj mi publiku mëkatet tona, çfarë mendimi kena me pas ne për ata? Mendim negativ. Por atë çka këtë ndeshëm vëllezër, këta publikimi mëkateve, unë nuk kam dëgjuar histori, se historitë e mëparshme, mëkatet i kanë bërë dhe janë lavdruar me ata mëkate prej të Nuhi alayhis salam të lutje këndej, edhe Allah subhanahu wa taala shumë keq i ka dënuar. Ju keni lexuar edhe në Kur'an, e keni dëgjuar edhe histori të ndryshme brenda Kur'anit se Allah si i ka dënuar njerëzit që e kanë publikuar mëkatin. Dhe nëse e kanë bërë, po edhe janë lavdruar, edhe janë pejgamberi shembull luti ka thonë, ki mëkato haram i madh, ato janë bërë, ja. Me qefe kanë bërë. Edhe kanë publikuar dhe i kanë thirrë njerëzit mëkatin. E dyta, ma herët s'ka qenë, tash është. Njerëzit dalin, organizojnë tribuna, takime, investimi madh me u tallë me fenë. Është çështja për të habit dhe për të çudit, ama ndodh. Të ndeshëm vëllezër, çka thot Zoti në Kur'an? I drejtohet pejgamberit sa dhe i thot kul, thuaj. E billahi, ama Allahun, wa ayatihi, edhe me ajetet e Zotit, wa rusulihi, edhe me pejgamberin e Zotit, kuntum testehzi'un, jeni duke luajtur. A ka njerëz që luajnë? Ka, së ndush. A mu më shumë brengos, kur janë nga populli jam. Edhe shumë herë kanë thonë, shqiptari që si ka hije me kon tjetër fej, po pse ka. Se në shqiptarin, shembull, a ju ka shku ndërmend me mendu Afgancit, a i ka hije me qenë tjetër fej. Po shembull, e di. Afganistan, e di Afgancët, veç kur ti shoh kështu si në qere. A i ka hije ati me kon tjetër fej. Nuk i ka hije. Pakistanezit, për shembull. Neve si shqiptar, ne ashtu e kena historinë, kena, për shembull, musliman shumica, kena dhe fe tjera. Edhe në qata vëllezër, që janë fe tjetër, në kam, po tham, i kena pranu, i kena mëshiru, i kena marrë me veti, kur njerëz kena pas problem. Mirë po ka disa qarqe, që janë të interesu, neve me na përqa. A më një mend, përqarja më e madhe në asë një rast nuk ndodh, përqarja më e madhe do t'ish kur njerëzit ka cafiten për çështjet fesë. Ne musliman dërmet vete, ndoshta edhe një herë, kur jena
arrogant në të shkollën juridike tonë, në shembull, unë Hanefi, unë Shafi, unë bajgi idhlohemi ndërmjet vete, e para mendoj me arrit, me na përça dhe me na fut në luftë neve me shqiptar tjerë pse janë fe tjetër. Ama ne duhet me qenë durimtar. Wallahi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me durim i ka përfituar zemrat e njerëzve. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me luft nuk i ka përfituar zemrat e njerëzve. Kur e ka çliru Mekën në vitin e 8 Hijri, asnjë njeri nuk është lëndu. Të gjithë janë falë, përpos disa emrave. 10.000 ushtar janë fut kanë hinë Mekke. Nga njëra anë ka hinë Khalid ibn Walid. Veç kër e kanë dëgju ato që Khalid i ka hinë Mekke, kam t'ju kanë dridhë kretve. Mushrikëve të Mekkës. Piti ma i madhe, dete ma i vogli. Khalid ibn Walid, komandanti i pari dhe i fundit në botë që ka ditë me luftu. Këtë tjerë të nëzansit ati. Cëllin dush mere. Ndash Salahuddin Eyyubin, ndash Napoleon Bonaparte, ndash ku e djune. Ma Tsetungin, nuk s'm kujtohen tash. Që i dibne si njerëz që kanë luftu shumë, ose këtë Mongolin, atë perandorin Gjingis Khanin, po. Dhe i ka qenë i zgjuar, për me bo një perandorit madhut më kanë i zgjuar, po. Ose Mehmet Fatihun, që i ka styru Stambollit. Ja, krejt këto meri. Khalid ibn Walid. Një luft që e ka udhëheq luftën 3.000 ushtar me 200.000. Sot e kësaj dite mundohen ta shqellojnë, ta analizojnë, ta spjegojnë. Njerëzit më ushtarak në botë edhe nuk dinë me shqellu se si ka pas mundësi me ndonë. Ne dim që Zoti e ka ndihmuar, po. Ama pa u pregadit Zoti nuk ndihmon. Si këra, Allah mund telefon, hoxha, ma tregove një dua se nesër në provim jam të më ndihmoj Zoti. A ke mësu? Jo. Heq thash me zban dua se ti je që unë po të përsëriti për tash 0 pikë. S'ka dua, pa mësu. Dua, ma si të mësosh, se mundën me të komplikuar të meselet. Po, shembull i ke mësu një fat që Kur'an, edhe del para hoxhës me lexu. A mundet me të përzia? E munden me të përzia. E në këtë rast banu Allah. Ma ban të mundës me të tirenitja jetës që si ka mësu. A më të ishë ma mësu o Zot, ma ban të mundës me të di Suratul Bekare. Ja, kështu s'ka, kështu fora, të sufit mundet me pas, kujtë ju në to fluturojnë e sena, ma të ne nuk ka. A u kuptu? Të ndeshë në vëzër, praktika fetare në kohën e fundit të disa njerëz, disa qarqe, është objekt talljeje. Shembull, unë e falem, a im shef duke falë lunë me mu. E para. E dyta, vajzat me shamia përqeshen, nënshmohen, nënvlerësohen. Nuk i jipet rasti me do në televizion, ku dele e tjetra. A e tjetra jo që di ma shumë. Po për shkak se, ku e di une, ma atraktive, e a mundësen me dale. A këtë tjetërën pëse di shumë, ama që e ka hijabin, nuk e mundësen. Pa u keq kuptu. Ka vajza dhe motra dhe nana që janë pa hijab, ama ndoshtë janë më të mira se ata me hijab. Nëse se ato fonë këtë aspekt. Mos keq kuptu. A u kuptu. Do me thonë ka një vajzë që i ka 20-30 vetë, nuk e ka shamin. Ama namazin e falë, babën respekton, Zotin respekton, mamis. Po që inshallah edhe shamin e vëndan. Ne na do folë për disa qarqe që pare marin ose japin pare për me nënshmu hijabin, dhe me nënvlerësu. Edhe mu talë. E treta, djemë të tanë që falen, si të falen pak, ose ndë një maker pak ma të gjatë se unë, që unë e kam mo bashkë mo si ata piktorë të këmë badi, shumë të vogël. Si artist, po. Pak një maker ma të gjatë, minjëherë ka ekstremizmi e qenë. Që nuk e vërtet. A këmëton, tash ata e shfridzojnë mundësin, dhe më thonë me, se me pas mekën deri këtu, ama nuk falësh, nuk e do babë, nuk e do nanën, a thonë, ki janë janëja.
Po mekrën e nuk ka problem mekrën. Do më thonë atër mekra nuk mirët parasysh. Ama në momentin që shkon në xhami falesh, edhe me mjekër ekstrem. Po tash edhe pa mjekër me qenë me shkon në xhami, ata nuk në dunë. Nuk në dunë ata, veç pse falim nuk në dunë. Ative falja namazi u pengon. Se namazi e qetëson njeriu dhe stabilizon. Mekra nuk e ban as ma shumë as ma pak. O një sunet që mund me realizu. Ata që kanë mundësi e qenë vend. Ata që s'kanë mundësi nuk e qenë vend. Inshallah vjen një ditë e qenë vend. U lidh tema se nuk ishtë muhabeti të mekra, po do është e me lidh, dhe me thonë, kur e fusin njerin në ekstremizëm. Pse falët edhe pse ka mekër ekstrem. Me pas mekër edhe njerë të shpikoj, mos më falë nuk ka ekstrem. Unë njoh njerëz në botë, artista, flok të gjate, mekra të gjate, ama janë tjera feja, tjera ideologjie dhe askush nuk i përmend. Të ndershëm vëllezër, do me thonë, e dyta ishte tallja me fenë e treta, turpi dhe dobësimi i turpit. Ju më të veçgjë qeni këtu, edhe ju do më të ri qeni këtu. Të ndershëm vëllezër, ta dini që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë kështu. Kush nuk ka turp, çka do të ne të bëjë? A u kuptum? Nëse nuk vjen marrë. O gjë ban me vjet, o ti s'ki marrë, ti mësën vetë për vjedhje. Çka duhet të bëj? A ban me rrent, o vlla, ti nuk ki marrë be. Mëse një njeriu që ka turp e nuk vjedh. Bile në njeri që ka turp i vjen marrë me vetë kështu pyetje. Shukura i ka thonë, ja Resul Allah, une kështu baje këtë, shumë gjira. Ka thonë, prej nejse, ka thonë, veç mos gënje, mos rej. Po thonë, unë të veta për zinalme, për kamatën e për... Ty më thotë mos rej. Ki shkon të shpia nesër, del me sabah herët mëngjes, të janisë të një shpi dhe kujtë vede. Thotë, ka dalbe, kur të takoj Muhamedi sa ka më thonë, a ke vjedh? Unë do të më thonë, jo, a ku vjedh? A i më tha mos rej. Opa, e ndalë të vjedhën. U ka nisë me shku me bon zina, kur të më pyete Muhamedi sa, a ke i bon zina, unë më thonë, jo, a kam ban. Do të me rejt, a i më tha mos rej. Shive dë njëherë, e mëson njeriu ose jep këshillën e kundërt, prej kret asaj që ai të bën pyetje. Ai ka bën çetër pyetje, mos them çetër përgjigje ka thonë. Ama e ka marrë edhe e ka kuptuar hakun dhe të vërtetë. Të ndershëm vëllezër, çka o turpi për njeriu? Duhet me shtjellu pak, duhet me analizu. Turpi është fortifikat, mburoj e imanit. Keni pat librin e vogël, mburoja e muslimanit? Pse e quhet Hisnul Muslim? Shqip mburoja e muslimanit, se me ato mësimet që janë në atë libër, njeriu çka bën? E mbron veten. Ja vendon atë mburojen. E kur e ka mburojen njeriu, son depërton gjithçka me cënu ose me dëmtu. E dyta, turpi, të ndershëm vëllezër, e largon njeriu ose e pengon nga mëkati. A mëkat më të madh që bëjmë ne ndaj prindërve tonë nuk ka. Pashallah. Ne ndonjëherë po sa shëris ne që i falemi, që i shkojmë në xhami. A dini unë për shembull në xhami jam të 24 vjet, 5 vjet. E baba kur vjen në qahat, 60 vjet, 70 vjet i ka, me djemët e vet. Ka problem, unë i shoh ata duke u fal. Seriozisht jam duke të regu. Som të regu një film, për një me. Për një me që ndodh. Du me thonë, ne ta që mendojmë që i na në thojza të lëzum. A për një me i na të lëzum, a i na vetëm kështu shkele shka. Edhe ne, turpa, du të më nartë marë, as du të më nartë marë. Unë problemi më të madhë dhe kam, në sabat dimrit, me ftofti madhë, mera abdese, shkon në xhami, fali, safin e parë, shkon të shpia baba, thot, një barë të goja, pa tja ti uj.
Nana thot, çka, hajde merrem çam te mjeku. Ja. Do më thonë njeriu kur s'ka turp, e nënçmon edhe babën dhe nanën. Ama një ment, derisa nuk I respektojmë prindërit tonë, krejt punë tjera, Allahu e din më së miri në pranave. Se turpin, problemin e kemi ne muslimantë. Po saqërisht praktikantët e muslimanizmit ose të islamit. A kena me realizu si duhet, apo s'kena me realizu si duhet. Të ndryshëm vëllezër, kur s'ka njeriu turp, atëherë hapet dera e çdo të keqe. Cëllën dush të keqe, mundesh me bë. Pse se s'ka më madhe. E keni po I mbreti që o mbret. Çfarë turpin e ka? Me ba me a hek turpin, vallahi nuk I vjen marrë del të dera xhamisë dhe I kërkon, a dhe dini dinar. Po mbreti jo, po s'ka turp e njeri. S'ka ka lidhje si I ka I miliardët. E një dinarin tante date, ta përzije pak. Për s'ka turp si vjen marrë. A një njeri që ka turp, një njeri që ka marrë, vallahi është më afër Allahut e më afër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam edhe më afër të gjithë njerëzve. Të dashur vëllezër, tash ta shtjellojmë si të jetojmë si muslimanë. Në këtë kohë që e komplikuar, përzime, habitshme, çuditshme. Çka të bëjmë ne që ta tejkalojmë këtë kohë? Shumë be gjunahe na afrohen. Para 50 vjetëve, se vapin ma lehtë ke bën. Gjunahin ka qenë shumë zoll me bën. Tash se vapin shumë zoll me bën, gjunahin kur dush e bën. Ama bash kur dush. Gjuna, ajo për 2 sekonda, hop, del të gjunahin. Përpara televizor s'kena pa. Në komunizëm e mojmë në gjumat vjetit. Në Jugosllavi, në Kosovë, në Maqedoni, në Jugosllavi. 2 kanale, kanali më njëshi, kanali dishi. A I kanë qenë si kanë qenë ato komunistat, ama filma pa lidhe s'ka pas. Që me ta shkatru turpin. Kishin ato politikishti, kishin do mësime kështu edhi. Ama, a do me gjëna, sa të dush. S'ka nevoj, mu lodh me dal jashtë, të përve telefonit, knat që shtu gjëna. Bile s'ki ku I qanë gjënat, me te pranë, thasti, full I mush. Të ndreshë vëllezër, për të te kalu këtë situatë, mësimi I parë do të ishtë për mua, për shte për ju, mos u ngushto me fejnë tante. Mos të të vere mbare dhe mos të të vere turp që e musliman. A ne këtë e kena pa këtë problem. Unë këtë kësullin e bardë, për shembull, atje në shkupe kina të uregurit të thona, e pak a I shkupja I ndavë, ato disa thonë si Bejruti, nuk ka pas si Bejruti, se Bejruti shumë më I ndavë, ka Bejruti krishter, ka musliman sunni, ka musliman shia, ka durzi, ato krishter pas të I ndalja, 3-4 kisha I kanë, qështu, smirët vesht. E kur kanë pas ata luftë qytetare, e kam dëgju një hoqë, thonte, pin 7 deri në 4, shkeshin punë kretë. Mas të 4-ve, janë ishin me luftundër me të vetë. Këndej, sot, me gjujt, viki njën të të dera. E qenja $5,000, jo këndej, o ban, trap, këndej, armën. Vina I tjetër e, sot, s'kena me luftit, o ban. E di kur përzijet puna? E di kur s'ka respekt, e qka banën ato? Veç do mësu shtetin, veç do mësu vetën. Edhe I morën me një vend, I pajton. Në Taif I kanë quki, në Taif. Përmi me kash, 100 kilometre, o lartësi mbidetari, 1 kilometre, aty o ma flat. Në Mekë për shembull, sa 50 gradë, aty e ki 35, 40. Interesant, aty u morën vesht. Po çka po du me thonë? Po du me thonë që se cili që tërprohet nga feja vetë, nuk mundet me e dash tjetër, më shumë. Se cili njeri që tërprohet nga feja vetë, nuk mundet me e dash tjetër, më shumë. E tash ajo ure gurit, e ndanë pak atë komunën tonë ku jam unë e qajirin,
edhe andej thonë pak ato Maqedonët ma shumë jetojnë, e tash unë këtë kësullën e bardhë, kur dalë më tanë orës gorit, dhe më thonë këtu pak ma të integrumë, që nuk e vërtet. Nuk e vërtet. Integrimi, civilizimi, o të respekt. Nuk o veç të dituria. Se nëse, shive, në këtë kohë, për shembull, kush vjedh më shumë? Njerëzit e ditur. Njerëzit e shkolluar, se ato kur të vedhin me miliona. A i fukara, gjëna, 50 euro, 100 euro, më një javë se në shes, se frike që për e zanë. A ato diturit, që s'kan respekt, që s'kan turp, që s'kan moral, ato kur vjedhin mirë. E tash ne, pse me në ardhë marrë nga feja janë? Po në madhe janë Maqedona, janë Sërba, janë Amerikane, janë Gjermane, janë Arapa, çka ko lidhje? Ty dush më mborë me fejnë tante, a më dush me qeni drejtë. Dush me qeni drejtë edhe dush me qeni sjellshëm. Edhe kur t'hish me një kafe atje, me kësull të bardhë, edhe sjellësh mirë, vëllaj, kitë kanë me të marrë lakmi. Ama me qenë se hinë pa kësull të bardhë, edhe sjellësh kitë kanë me të marrë nati. Dhe më thonë, nuk o të çka veshim ne, o të sjellja. E feja islamu o sjellje, o respekt, o mirëqenje, e nuk o zullume e padritësi. Si do qoftë, çka thot Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, thot, fela takhshawun nase wakhshawni. Mos u friksoni ndaj njerëzve, ose prej njerëzve, për më friksohi mua. Kështu thot Zoti. Ne duhet njerëzit mi respektu, a jo mu friksu për njerëzve. Në të kundër të neve. Zotët nuk i friksojme, njerëzve po. Duhet ligjen me respektu. Shembull tash në Shkup, kanë vëndu kamera për shpejtësi. O be, mashallah, bes janë bombe njerëzit, o be... O i thutë, që janë, 50. O i shenja, 60, jo, 50. Qaq në u ka kompliku, për se dim, dal në autoban, ajo 120, unë 50. Mësë me më kujtu, qaq në ka hi frigën. E për këto problemi, se nuk ban mu frigo, duhet me respektu. E një njeri që ka respekt, nuk ka nevoj me avëndu kamerën. A i vete banat. E në momentin që neve në mojnë me kamera, e me ligje, e me frikë se kanë me në dënu, edhe ne i bo me djemë mirë, kjo gabim. Këtu s'ka turp, këtu s'ka mare. Këtu dhe në pasës, shekull 21, universitete në së cilën qytet, libra e shkrime e këshilla, kritë bota është duke dhonë. Njerëzit vetëm se janë duke bo më të kësi. Po në me jetë e habitshme, cuditshme, pasha Allahim. Të ndërshë vëllezër, e dita, me cilin duhet me qenë krenarne? Qka ka thonë Omeri radiallahu anhu? Ka thonë, pasha Allahun, mos me qenë musliman. S'keme me qka mu lafdru. Edhe Allahu, subhanahu wa ta'ala, neve muslimanëve në kanë ngrit me fejnë. Në momentin që e kena lonë fejnë, kretë bota janë duke në sëndu. Le nëse janë duke në sëndu, janë duke luajt me ne. Në momentin kër e kena pas fejnë, kretë botën e kena sëndu me drejtësi. Me Andaluzije, me shumë vende tjera. Në Andaluzije, për shembull, kretë Evropa ka shku me mësu. A më të zot e kanë marrë mësimin. Edhe kanë përparu kri puna. Nuk shkën punë të minati. Se ata krenohen ma të që e kanë. Neve në vjen mare për asoj që e kemi. Por në me është për të habit. Ti edhe falesh edhe do i sholla nuk më shek, dikush. Po dhe me të pape. Po dhe me të pape feja jota. E falë drejkën, e falë i kindin, e falë akshamon, e kri punës. Të ndërshë vëzër, mos e nënshmoni vetën ndo njëherë. Unë sem duke fort tash veçëm për ju këto, në përgjithësi, duke u largu nga feja, mu ngrit dykun tjetër. A ka mundësi me ndodhë? Po.
Thonë, nëse donë me hinë këtë punë, 10.000 euro rrogën e ki, ama nuk duhesh mu falë edhe me pas mundësi me prinderit pak ma larkë, prej xhamis pak ma larkë, 10.000 euro i ki. Edhe ty thonë, s'ka problem. 10.000 euro. Në xhami jo, baban jo, nanën jo, me fëmijët s'ki punë, 10.000 euro. I bën 10 vjetë, sa kemi mbledhur? 1 milion euro. Tap zotin i sprov, 5 milion euro duhet operacia. Allah, krijetar Muratuka, ka mundësime të më ndihmosh në çka të mbledh me pare. Po ka dalë me ti e la fejen, e la kambin, e la familjen për pare, as pa dalin, ja valla ma shumë duhet. Dhe me thonë me zotin dashte me lujta. Se matematikat tona edhe të zotit nuk janë njësi. E keni pa ndërherë kur ndodhë tërmet, që në shkup dje pak. Në dridhë, unë si kisha atu për veti, hyq. Edhe ne, kur du me ik, me shpëtu e bëjna matematikën hesapin nësa du. Thonë, për shembull, që kjo ndërtes 7 shkallë tërmetit i duran. Edhe ne arrim rahat. Ama se Zoti e qënë 27. Zoti, kur do me isprovu njerëzit, që atë matematikën tonë dhe që ke bon, hitë se mërë parasysh. Ta duhet me qenë të bindur edhe më bështet Zot. Është mirë më bështet në diturin tonë, në punën tonë, po. E ban mirë punën, e mëson mirë, e studion edhe e vepran, s'ka problem. Ama jo më bështet, Zoti nuk mundet. Ju e keni dëgjuat, keni pa filmin e Titanikut, apo? Këtë këtë historie dini keni dëgjuat. Qka ka thonë ai që e ka ndërtu Titanikës? Nuk, as e Zoti se në shkatron këtë. Qka ndodhi? Historia e shkruan se një gur i vogël aty ka shkatru. I gorë, në gorë ka zatet. Një edhe u fundos. Të ndërshë vëzër, e treta, a duhet me shit në ahiretin për dënjan? Në këtë koha, ka njerëz që e shesin ahiretin për dënjan, sa të dush. Wallahi ka. Unë e njoh edhe ju njihni. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e kërkon kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala, edhe kur njerëzit hidhrohen, Allahu është i kënaqur me ata. Ndonjëherë neve na ndodh me thonë diçka të fesë, më mundu me bon diçka tjere, ka disa njerëz që irritohen, nervozohen. Thonë, mabe, se nuk ka koha, nuk ka koha, nuk ka. Ne vazhdojmë fejnë tonë, pa e cenu dika, pa e shajt dika, pa e nënshmu dika. Allah subhanahu wa taala i kënaq me ne. Dhe ki po shembull kohën e fundit, janë disa padrejtësi që ndodhin nëpër vende në botë, janë shumë. S'po du mi përmend me emra ata se këto në Evropë s'ka marrë unë as politikë me bo, as më tregu kështu që sa i mençur janë, po me kajt dert në vetë vete. Sa njerëz folin për padrejtësinë që ndodh atje? Shumë pak. E tjerë pse s'flasin? S'flasin me vëllai, e humb punën, e humb autoritetin, e mundet me nënshmo, mundet me ndal në kufinj atje, mundet me larmës me lëvizë, Do me thonë, për shkak dunjas ne po e humbim ahiretin, edhe shumë janë këta. Edhe o gjallar, plot, ka që një herë një fjalë që kanë thonë. Mos flasin për politikan. Që janë musliman, shqiptar, musliman edhe musliman arab, nuk flasin. Pse nuk flasin? Se e duan dunjan më shumë se ahiretin. E po në me valla kohë të çuditshme. A në kohën e mu'tasimit, një gruaja që ka Maroko, ka pas një problem me dika, edhe ka thonë, mu'tasama. Edhe ka shku letra, e kërkesa, te mu'tasimi kam ri. Në Bagdad, të shteti Abasi. Edhe i ka thonë, ka me një sushtrin. Kur të arri ushtari i parë atje në Maroko, i fundit henes ka me dalë për Bagdadi. Qaj që ushtërinë e madhe. Veç për një gruje pësi u ka bo padrejtësi. Ta shte ne padrejtësi. Sa dush edhe ku dush, a neve na vjen turb dhe mare me reagu dhe me thonë hakun dhe të vërtetën. Pse? Për mes me humë dënjanë.
Aq të lidhur jemi me të mirat e kësaj dunja. Të ndërshëm vëllezër, e katërta, ta ruajmë identitetin islam. Posaçërisht ju këtu në diasporë keni këtë problem më të theksuar, më shumë se sa ne në vendin tonë. Edhe më thonë atje në Maqedoni 1 milion muslimane, në Kosovë më 2 milionë, në Shqipëri 70% e kështu me radhë. Mirë po këtu, men të shebbehe biqaumin fa huwa minhum. Ai i cili ja përngjan një popullit është nga ai popull. Jo më të vërtet jeni tash. Këtu ka civilizime të ndryshme. Edhe për një edhe këtu ka bo jetë, edhe këtu ka bo e çuditshme, habitshme, se përpara shumica kanë qenë të vendit, ama tash jo për Afrike, jo për Amerike, jo për Azije, jo për atje, jo për këtu ka bo mollahbat, u ka përzi. Edhe tash ne si shqiptar të ati vendit, si musliman, është mirë me ruaj traditën ta. Pa e pengu traditën tjetër. Pa e cenu traditën tjetër. Pa i nënçmu ligjet. E mi qartë. Nuk ban të, këto ligje si dune, po pse të në këto të me si do. A keni po që ka bajna ne, do ekstremistat që janë të fort. Une nuk e du këtë ligjë, po pse a merë pasaportin? Pasë në thaj jave. Pa në qaj pasaporti del për qëti ligji. Tash këtë konvenan, për ja merë. Kësë konvenan, këto në problemi, në vetë vetës që javëjnë. Në më thonë kena orë to, nuk duhet me ja përngja një populli, ose me ja marë të keqën. Bërë merave të mirën, unë e kam një ders një tube, do të vinë njeri për Gjermanie, për Zvicre, me qenë. Në Shkop, me vanf. Po të ka dalë të aspave, dhe një njerë bile me luan që ecë. Hajde me luan, Shkop e ti. Dhe qka bile me madhe, me qenë. E ty të më thonë kulturën, i kulturën, jave. Po edhe Gjermanit se bëhet qefi, si ja ke marrë kulturën, qatë kulturë. Edhe ki mërzitët. Ose hajde ndreqe BMW-en, si këtu atë, Mercedesin, bere dhe një shkollë të dhe një ditori. Të njoni qeni, njoni vandh, njoni, ja, amone, babën nane si respektojna. Për kë e morë këtë mësim? Filani, ja, bese nuk e vërtet. Mundesh me pa në film, po në film mundet me qenë. Nuk ka njerë në botë që se respekton prindit. Në duke formë, pa marë për e Gjermana, Amerikana, Arab. Aj që i mirë, është i mirë. Aj që i keqë, o vallahi mbi qabe me hipa e padjavës. Aj që i mirë me qunë mid dizdetit, në gjunajnë më të madhë me shti, në kafën më të keqe me shti, në vendin më të keqë. Aj ka me darë prap i ullzumë si ka qenë. Bile ka me dhe një djallë të rinë dhe shka me tërhej, ka me tërhej këvërim, me thonë nuk banë. Aj që i keqë, o, shtinë në qabe në mes 500.000 vetëve që bëjnë të avaf. Aj ka mu mundu të njonit në djath, njonit të majtë, njonit ka me ashkel kamën, pëse? I keqë. Të ndërshëm dhe zërë, identiteti, o punë e madhë. Identiteti si mbrohet. Duke e dash të andën, e duke mëse në shmu tjetër. Ne i kena identitetin edhe fetar dhe komtar. I kena traditet tona, i kena regullat tona. Mirë po, qka ka këtu të mirë, merë një. Që shembull unë ka me forë një orë këtu. Qka ju pëlqenë në gjepë, qka si ju pëlqenë kur dilë një ashtë e korpa. Ta. Hiq me si kene gajri se e mus një full. Mus një full. O, zëvala, s'ki full, pëzonës. S'ka lidhe. Fjallët e mira du të mi marë për së cilit. Fjallët e këqia edhe babat e njerë nëse ta mësonit keqë mësja merë. Baja qefin, pa, respektoj, pa, ma jo, mësja merë. Shemull, ka me të baba pa cigare, e thote, shkope të që duqani një 2 paketa vjetja. Ty shkoni merë pare të bërë, shkoni blenë. Nuk i vjetë. Po shemull, s'ka babë që thotë kështu, po si shemull, si analisë për e bëj. Do njëherë edhe prej babës mësimi i keq nuk mirët. A mos flasim prej qerve. Ju e në këtë vend, ku shifni edhe të mira, edhe të liga. Edhe të ne ka edhe të mira, edhe të liga. Të mirat merrni. Merrni me shpirte, me zemër dhe me mendje, me trunë. Atë kësi jatë, kur kush as tu si do. E pse mi marrë ne? Edhe këtu edhe mi qute poshtë. Të ndërshëm vëllezër,
një djalë i ri njëherë, një vend perëndimor këtu, pa marrë parasysh ku ka qenë, e ka falë namazin në shkollë. Edhe ata shokët e vetë e kanë talë, kanë lujtë, istihza kanë bo. Edhe i ka thonë, këto që janë talë i kanë thonë ati, çka e duke banti? A i përgjini ka thonë, jam duke folë me krijuesin tim, edhe pak me fort me poezi, dhe me thonë. Çka i të bo? Jam duke folë me Allahun, subhanahu wa ta'ala. Nëse njeriu kur falet, apo, a folë me Zotin. A se shdo. Edhe ato kanë thonë, mirë, në rregull. Mas një javë, djave, njëri që është talë me këtë djalin, ka ardhi ka thonë, vallahi, ti mendon që unë kom lujt me ti. Ama halal qoftë, se në një aspekt kam respektu. Pse se kam dash me e kuptu, duke talë, duke lujt, a ki mu dërzu ti, a ki me vazhdu. Ama halal qoftë që dorën për qëndrueshmërinë tënde në fejtë. Su kam rëzitaj. Ke pa dhe njëherë thonë, djerë thonë, 3 herë thonë, s'pa falë në shkollë, ma se s'durohëm të shokët. Ja, ti vazhdo. Vazhdo me bindjen tënde, se kërkujt si pengon. A me qenë si pengon dykujt, e diçka tjetër. Në ndeshë vëzër, çfarë realiteti kemi tash? Shumë njerëz ndihen siklet, ndihen pak, si të thamë, jetë në nësimohën, po mërzitur kur janë musliman praktikant. E di si ka do vende që nuk e ndinë vetën mirë, që s'du të me qenë ashtu. Du të me qenë i knaqër. Edhe falenderus dhe Allah subhanahu wa taala që në ka bo musliman. Wallahi. Para mendohet jem ju, të rritë. Para mendohet mos kishi qenë të lëzu, mos kishi qenë musliman. Sa ora? 9. Ose kanë 10, 11, njëri shkon kamal, unë ki tjetëri shkon vjeth, ai tjetëri shkon alkohol pi, ai tjetëri shkon ku e di zullum ban ki tjetëri. Edhe kur të vini, si as njëri sa miq, kur miq. A kështu ma mira që kjo marrë në xhami. Po heq me në fund vonës me më kërgjon, veç me ndejtë, me meditu, me mendu. Mës me bon, heq mës me bon mirë, ama as kujt mës me bon keq. Që këtë realitet du të me pas, e jo atë tjetërin që mundohemi me i fshejt mirat, se përna shet dikushe, ose ma i keqa me ndjek turmën. Një grup i madh njerëzve shkoj ka ndej. Edhe ne hoxhon pas aty. Jo, ka ta shoh, ku shkojnë ata? Shkojnë valla me boni një mëkat, ja. Të rriqemi. Po kin djatë vetë, ose duke shku në xhami, po pas tishme. Ose duke shku me boni vepër të mirë, pas ati, se nuk ndiqet turma. Pse ka shumë njerëz. Ndiqet haku dhe vërtet. Të ndeshë vëzër, kush janë të huajt, edhe kush mundën me qenë të huajt që i ka përmend pejgamberi në hadith, ata që i përmirësojnë njerëzit, kur njerëzit nuk janë në rregull. Këta janë pak, por çka janë të huaj? Janë pak. Të shembull ju këto, i nderuar kryetar mundën me qenë në këtë vend, po shembull, mund 500 vetë të zama, po. Po shembull, po tha. Si shembull po e marrim. Ama në xhami janë 50. Apo? Ose në atë qytetin tjetër, ose qytetin. Se cilin vend botës e kështu. Stambolli, 15 milion muslimani ka. As 20% nuk falen. Fatkeqësisht. Ja, atje ka hutbe, atje ka dese, ja, khilafeti atje ka qenë 600 vjetë, 700 vjetë. Do shta mëkatët, shumica mëkatëve në banën aty, shumë normal. Këni qenë, do shta krejt atje, apo? Do shta dyku s'ka qenë. Nuk lidhen punt me vend, me shtetë, se qëfar shtetë janë. Por çka njerëzit e mirë janë të huaj së në vend. Goraba, do me thonë, ku na shojnë, në këtë kohë ju falja. A goda, çka do të me bëj? Në këtë kohë do të me vedh. E kundërta. Në këtë kohë, kur kretë bota ka përparu me internet e ma, ju agjerëni. Çka me bëj me të prunë haja?
ose jepni sadaka, ose shkoni në haç, sido qoftë. Të ndeshëm vëllezër, është mirë me mbajt sunetin e pejgamberit islam, me realizu sunetin e pejgamberit islam kur harrohet. E shumë sunete ka. Keni pa kohën e fundit kur vjen Kurban Bajrami, është sunet për shembull 10 ditët para Bajramit ose 10 netët e fundit para Bajramit, mos mi prej thojt, mos mi shkurtu, për shembull, mos mi flokt, mos mi shkurtu mekrën, ata që mbajnë mekra. O sunet, nuk o fars. Sa mohabetin, sa komplikimi madh, sa historia, bana, zman, mund ka dhinja 500 vetë. Nuk ka be pa tjetër. Pa edhe në fundit, që be hiq me flokt, hiq më si hek edhe mekrën edhe thoj, qka ka më bo për dhe ti, kus janë s'ka më bo? Në sunet me realizu. Por atë shkak suneti është mirë mu në gjallë, e jo mu varos. E treta, është mirë të qëndrojmë në hak kur shumica devijon. Shembull, në klasë jena 30 nxënës. 29 nuk mësojnë, e shte i ki 30 thotë po, mbasi 29 nuk mësojnë, për edhe unë s'po mësoj. E kjo gabim o. 29 nuk mësojnë, ti ki me mësu. 29 nuk falen, ti ke mu falë. 29 nuk respektojnë, ti ke me respektu. Në më thënë, nuk banë me shku ka turma, kur e ka në gabim. Të dhe shë vëzër, mos o friksoni ju dhe unë me qenë ndryshe. Që nuk ka problem me qenë ndryshe. Në Zotën, asë gjasin atë të bon ndryshe, për pos atë që në kam mësu Zotin Kuran e Muhammed Islam në hadith. Mirë po, për me qenë ndryshe nga shumica e botës, du të me qenë qëndrueshëm. Jo mu dorëzu, më njerë dhe e treta, kush ta mban qëndrueshmërinë? Kush ta e forcë? Ta e pa Allahu subhanahu wa taala. Mbanja mend, për në fund, edhe kam e përfundu, nëse e kemi gabun dhe Zotit, kërkojmë të Zotit taube, pendim. Nëse e kemi gabun dhe njerëzve, kërkojmë të njerëzit pendim, ose falje. Nuk ban me imi përzi punt. Se njëri tha, une me Zotin miri kam punt e me njerëzit s'mi intereson. Gabim o kjo. Se ti nuk jeton me Zotin, jeton me njerëzit. A me Zotin e jetojmë, a me njerëzit? Me njerëzit. Me njerëzit duhet me qenë mirë, duhet me respektu, edhe duhet me i ba davet. Pa u mërzit, me shumë sabër. Inshallah Allah na uzon, e të gjithë së bashku, në xhennet në shënë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.